luajtur drograt, thot, sepse ka reformuar komplet sistemin penal për drograt. Punon me programe sociale dhe është vendi më i suksesshëm në luftën kundër drogës, se ka qenë kur ka qenë vendi me nivelin më të lartë përdorimit në Europën e parë. Pra ka zgjedhur një mënyrë tjetër për të penguar. Edhe ne kemi kërkuar ta dekriminalizojmë. Nuk është se fillojnë që në arsimin fillor programet sociale. Që është po patjetër unë si për një herë te një nga këto lokalet ku drejtori kishte ndërhyrë bashkë me grupin, që më kanë dhënë një herë një CD promocionale. Për drogë? Unë thash se çfarë ishte, jo. Policia rrugore në bashkëpunim me këto pronarët e lokalit kishin bërë promocion, mos i jepni makinës në gjendje të dehur. Ju keni bashkëpunuar ndonjëherë, pra kur keni pasur informacione që këto tre lokale ose edhe 30 të tjerë, keni shkuar të diskutoni që ta bëni këtë lloj ose ti informoni dhe menaxherët, se shpeshherë hajnë dhe ata. Menaxheri s'mund të kontrolloj këtë derë xhepa. Më gjetët komente. A keni bërë një tentativë për të diskutuar, për të gjetur një rrugë? Akoma si keni gati? Ta bëjmë më produktive edhe ndërhyrjen, kupton? Edhe ai të ketë formën e vet të ndalimit, po edhe ju të kontrollët. Nëse po janë dy gjëra të ndryshme, se nëse alkooli nuk është një substancë ndaluar, lënda narkotike është substancë ndaluar, që përbën vepër penale. Po të them që rreth para një viti ne kemi bërë një kontakt përpyse me gjithë pronarët e lokaleve të natës. Edhe për të lloj diskutimi që ju thatë. Lidhje me përdorimin e alkoolit, më shumë të alkoolit, lidhje me më pas pas të drejtimin e mjeteve në gjendje të dehur, por edhe për problematika të tjera që për rastin konkret që po flasim, edhe për rastin konkret që po flasim. Pra konkretisht orientoni se si mund të ruajnë ato ose të kontrollojnë stafin që ta... Por një gjë është e sigurt që në një lokal misione e kaluar ne folëm një herë për sensibilizimin në shkollë. Sa e duhet filloj që në një lokal pa pëlqimin dhe pa pëlqimin e menaxherit e pronarëve të lokalit nuk mund të shitet lëndë narkotike. Nuk mund të konsumohet në masë lëndë narkotike. Mund ta ketë një përdorues me vete dhe konsumon diku në tualet, por nuk mund ta konsumojë në mes lokalit. Nuk mund ta konsumojë në një ambient të përshtatur. Po pra, po të njëri nga këto lokale, dy gjëra. Prandaj do të them që ne nuk jemi vetëm për të arrestuar ata të 11 dhe kjo çështja nuk është për arrestimin atyre 11, u arrestuan dhe u liruan. Çështja është edhe për 100.000 të tjerë. Edhe për ata për 100.000 të tjerë që na dëgjojnë, edhe për ata menaxherët që kanë ato lokale. Respektimi i rregullave etike, edhe i rregullave të këtu duhet të jetë, sepse më etik që ka qenë policia aty, domethënë edhe doktori me bisturi, domethënë të bënte operacion, nuk shkonte më. I ka shkuar tek aty, dhe tavolina. Mendoj që kjo diskutimi i drogës është një diskutim jashtëzakonisht i rëndësishëm, po aq i rëndësishëm është edhe diskutimi për alkoolin, edhe veçanërisht për ata që janë në mosh. Sepse të dyja shkojnë edhe nuk është vetëm që shoqërohen bashkë, por njëra të çon tek tjetra veçanërisht. Se fillohet me një pije dhe pastaja mund të kalosh ke edhe ke gjërat e tjera. Po. Për sa kohë që ne kemi një ligj që funksionon dhe që të rinjt 9-18 vjeç nuk duhet konsumojnë alkool, kjo nuk do të thënë që një njeri nuk mund të shkojë tek bari edhe të konsumojë kola, Fanta, askush nuk thotë që ai nuk lejohet që të hyjë në lokal para dite. Jo, po momentin që lejohet të konsumoj alkool, po pra, ashtu. Por në momentin që ti e kap atë duke konsumuar alkool, u mendoj që këtu është roli i policisë që kush i monitoron monitoruesit në një farë mënyrë, domethënë duhet patjetër që të funksionojë në këtë rast roli i policisë, sepse menaxheri aty patjetër duhet të ketë rolin e tij. Po në momentin që ai do që të shesi alkool, duhet paguaj një gjob që të kaloj të gjithë alkoolin që ai ka shitur, që mos ta bëjmë këtë gjë herën tjetër. Domethënë duhet forcuar legjislacioni për këtë fëmi dhe kjo nuk ndodh vetëm nga policia, nga ana tjetër, se kjo është gjë tjetër e rëndësishme që do thoja. U tha vërtet në emisionin tuaj që shkolla ka të bëjë shumë, po u mendoj që sa ka të bëjë familja, nuk ka të bëjë asnjë gjë tjetër. Edhe këto të treja duhet të funksionojnë të tëra, se nëse do i shohim të tëra si komponente të veçanta, asnjëra nga këto nuk do të funksionojë. Të bindën para se të fillojnë komentet. Nxirë edhe njëra foton e krokodilit. Jo, më nuk. Absolutisht e vërtetë. Nxirë edhe njëherë. Ju bën shumë mirë. Apo s'ke mundësi tani? Vazhdoj me komente apo ma nxirë dot? Ma nxirë edhe njëherë, e di që është pak makabre, po është fundi i drogës. Jo, po është realitet, është e vërtetë. Ky është realiteti se si mund të përfundosh nëse konsumon droga. Pavarësisht se kjo quhet krokodil dhe është një nga më të tmerrshmet, u tha këtu që ka hyrë në Shqipëri vitin e fundit, pra që vitin e kaluar dhe që konsumohet
nuk ka pasur në urgjencë, nuk është kapur në rast, kështu të çon. Të redukton si të jesh mumje, jo si të jesh njeri. Po kështu diçka të bëj. Kësaj fotoje unë do i shtoja edhe problemet psiqike që bashkëshoqërohen me abuzimin me substanca, që në fakt nuk përdoren, nuk përmenden shumë, por janë një lloj të rëndësishme si kjo vdekje e shpejtë, po themi, nga substanca. Albi thot duhet më u kap nga koka ky muhabet e jo nga bishti. Mendoj se nuk është normale që ky lloj terrori nëpër lokale nate, ku shumë bukur çdo kush ka drejtën të dalë një fundjavë. Tarktohet. Ok, shumë dakord për çdo gjë thot, po jo në këtë mënyrë të kontrolluarit. Ajo që tham, për çështje e reagimit. Omeri thot, kjo është një gjë normale për aksionin policor në klubet e natës, dhe atë duhet në shumë lokale të Tiranës e aksionet bëhen, thot, respekt për policinë. Tjetër, çdo lokal nate janë djeni shefat e policisë zonave, thot, nuk bëhet fjalë të shes kush në lokal nate pa djeninë të zotit lokalit dhe të policave që kanë zonën. Edhe ky është shqetësim i madh. Kjo është si legjendë urbane tani, nuk teatër thot. Ky operacion është sikur ti japësh një aspirin një pacienti që më parë i ke injektuar kancerin. Tjetër, kemi ky vlen thot, ky vlen është i çuditshëm thot, dhe e dim që në lokalet e Tiranës konsumohet drogë. Dhe themi çfarë bën policia dhe kur ndryrin policia, pse ndryrin policia se prish imazhin. Tjetër, në Europë ka kontrole shumë të rrepta thot dhe në kafe dhe kur hyn policia pa paralajmërim dhe nuk mund të lëvizësh nga vendi derisa të kontrollojnë të gjithë rreptësisht. Edhe ky kontroll vonon shumë thot, se një nga një i marrin në një korridor të banjës dhe i kontrollojnë imtësisht. Shumë e dështuar thot, skapin personat që duhen kapur dhe shumë i dështuar si aksion. Aq gram i gjenden në teatr po të kontrollosh thot dhe doja të shtoja që rrjedh shumë informacionin polici kur ka aksion. Teatr aq i ka trupa vetë se i duhet për të. Dhe kjo falsitet thot, bodyguardët janë vetë punojnë policia dhe ju thon pijeni mallin brenda se jashtë ju ruajmë ne. Edhe kjo mund të jetë vërtet. Ka që ishin komentet, atëre kishe diçka, unë me që kemi njësur...